Përshëndetje të gjithëve, ora shënon 11 dhe ashtu siç bëjmë nga hëna në të premte deri në 14 sillim tek informacionet më të fundit në kohë reale, zhvillimet më të reja, lidhje direkte nga gjithë Shqipëria, si edhe aktivitetet dhe veprimtarit më të fundit. Jam në studio me kolegun Ertita Galli. Përshëndetje dhe sot në fokus do të jetë protesta e pedagogëve, por dhe takimi i kryeministrit të vendit Edi Rama në një takim me rektorët ku në krah ka ministren Kushi, zhvillime të rëndësishme politike në përgatitje të zgjedhjeve lokale. Pritet sot një takim i rëndësishëm mes grupit negociator të dy brenda dy partive politike, pra zotit Paloka dhe zotit Bardhi, por dhe zhvillime të tjera. Titujt kryesor. Një ditë pas fillimit të vitit të ri akademik që po shoqërohet me protestën e një pjesë të pedagogëve, pritje pange, kryeministri Edi Rama është takuar me rektorët e universiteteve lidhur me rankimin. Rama tha se pavarësisht se universitetet shqiptare janë në linjë me ato europiane, renditja e tyre në hartën globale është e pranueshme. Ka avjuar dhe sot bojkoti i mësimit nga një pjesë e pedagogëve në universitetet publike të vendit. Siç deklaruan dje përfaqësuesit e sindikatës së universiteteve, protesta do të vazhdojë deri në përmbushjen e kërkesës kryesore të rritjes 50% të pagës bazë. Kryeministri Edi Rama përmes një letre dërguar vendeve anëtare të Këshillit të Evropës u kërkon heqjen e njollës së turpit të trafikimit të organeve njerësore mbi kombin ton dhe mbi vetë Këshillin e Evropës. Letra e Ramës vjen pak ditë pas fjalës së mbajtur prej tij në Asamblenë Parlamentare të Kies, ku kërkoi rishikimin e rezolutës mbi raportin e Dikmartit që hedh bandë mbi luftën e UÇK-s. Ashtu siç është paralajmëruar, negociatorët e dy grupimeve në Partinë Demokratike, Gazmend Bardhi nga PD-ja Ali Behaj dhe Edi Paloka nga Ri Themelimi, do të takohen sot për të gjetur gjuhën e përbashkët me qëllim që në zgjedhjet lokale të 2023 të dalin me një kandidat të përbashkët. Forcat ruse kanë vijuar për të ditën ditë me ran sulmet në krye qytetin e Ukrainës, në Kiev dhe në qytete kryesore në vend, duke goditur infrastrukturën civile. Një ditë më parë, sulmet me dron kamikaz u morën jetën 18 personave. Roma mundi 1-0 Sampdoria në javën e 10 të Serie A italiane dhe ngjitet në vend të katërt. Verde Kush dhe Mourinhos janë 4 pikë larg Napolit kryesues, të cilin do ta sfidojnë këtë të diel në Olimpico. Ndërkaq Fiorentina ka harruar të fitojë pasi edhe ndaj Lecces nuk shkoi më shumë se barazimi.